Kur isha në shpi, kur isha vetëm, kojsha. Se pata një shtazani dështova, në një dhe gjysë, dështoj, e para, luftum, dytën, tretën, arritëm deri te e gjashta. Çka s'duhemi na me bo? Me reagu ndaj familjarëve. Mas 3-4 vjete, 5, vendosëm private. Qa për përti? A ka naj sen të? Jo çdo person ka nevojë me shku te profesionisti dhe këtë kisha dosht me e cek, nëse për njerëzit gjejnë mënyra me qetësu veten, nuk është e thonë me patjetër me shku te profesionisti. Cilat janë vështirësitë e një burrit në këtë proces? Vështirë, vështirë, më ka duk, ku ka thonë se ka abort, po duke më pajtu njeri me çdo sen. Mes katër muresh, të dielën nga ora 20.